Me ndërimet e larta është dhën lamtumira e fundit Baba Mumin Lamës, kryetari i komunitetit Bektashian në Kosovë. Ai është varrosur në ambientet e teqes së Bektashinëve në Gjakovë. Me ndërimet e larta i është dhën lamtumira e fundit Baba Mumin Lamës, kryetari i komunitetit Bektashian në Kosovë. Baba Mumin Lama u vuën në krye të detyrës në kohra të vështira për Kosovën. Duke e njohur traditën bektashiane, ai u angazhua që këtë tempull fetar ta kthej në qendër të manifestimeve kulturore e kombëtare e po ashtu edhe t'i hapte dyert për nxënësit e gjimnazit Hajdar Dushi që dhunshëm po devoheshin nga objektet shkollore. Kështu tha në fjalën lamtumirë se kryegjyshi i kryegjyshatës botërore bektashiane Haji Edmond Brahimaj. Darja e jetë e vullajt ton Baba Mumin Lama është një humbje për ne të gjithë besimtarët bektashian, kudo ku ndodhen në botë. Njëkohësisht dhe një detyrim për të punuar më shumë bashkë me muhipët, klerikët, besimtarët dashamisit për të çuar më tej misionin fetar të adetar Baba Mumin Lamës. Kjo është një humbje e madhe për gjithë bektashinët, por është një humbje e madhe edhe për gjithë qytetarët e komunës Gjakovës, për të Kosovës, të Shqipërisë, për gjithë ne. Besoj që nuk kam vetë dikush që nuk ka marrë mësim për jetës, për punës dhe për veprës së Baba Mumin Lamës. Kujtohet si sot periudhën më të errët të kombit të cilin e kaluam në vitet 90-90, ne këtu kemi pas mbështetjen gjimnazia Hajdar Dushi pikërisht ku është mbajtur mësimi, por jo vetëm gjimnazia Hajdar Dushi. Baba Mumin Lama është varrosur në ambientet e teqes së Bektashinëve në Gjakovë. Kjo teqe daton që nga viti 1790, ndërsa motoja e saj ndërbreza ka mbetur edhe si porosie përbotshme se pa dhe nuk ka as fe.